Shikone me ata sa kanë përparua. Shikone me çfarë qytetërimi kanë. Shikone me çfarë civilizimi kanë. Shikone me demokracia e tërë sa shumë ka përparua. Batil, është e kotë. Allah o dhëtë, mos u mashtro. Prej lëvizës e tërë në për qytete. Ola te mudden në ajnejk. Dhe mos ilshos syte tu në civilizimin shka e kanë ata. Se na kena pa civilizime, kena kriju civilizime matë mloja, Adin dhe Themudin. A e dini Adin dhe Themudin? Heni një tobe këshirme, se shfar shtëpia kanë pas. Qa këto të shesin palavra ti me demokracinë e tëre. Shikone shfar shtëpia kanë pas, të larta, në për kodra kanë kriju e loj, loj shtëpia, ti dalin mend, pja saj madhrije. Allahu që ka thot, po na i kena shkatru ketë ata. Pse? Pse i ka shkatrua? Se se ka nadhuru Allahu në gjellë vahale. Mos me ndo se Allahu e shikon atë grumbullin aeroplaneve të shumë ta dhe e frikson aja. Vala, Allahu në gjellë vahale kërë përmin, fe demdeme alejha, fe demdeme alejhim rabbuhum. Dhe Allahu i ka shkatru demdeme. Që ka shkatru demdeme? Pse Allahu e përdor këtë shpreje demdeme? Sa ajo, sa ka nevogën. Aja konë civilizim i madhë, komunizm i madhë, socializm i madhë, edhe neve. E shka dhe na? Me pas edhe na si kur ata. Këtu kanë lindë ajo fitili dhe ajo shkëndija dalalit. Edhe na me pas dhe civilizim si ata. Apo? Dhe shumë prej mugafelinve, prej njëzve të satë janë gafira dhe indiferent, e shofin për parimin e shkijeve, për parimin e civilizimeve të shumë ta, dhe kur i krahasojnë me musliman, thojnë, problemi musliman vërse s'kam përparim. La haula wala kuwata, ku gjas marrë bashkë njëri. Se njef Allahun te bareke ve teala. Po t'ja mendon se Allahu e shikon civilizimin e tërë, a gjatët i shikon Allahu sa mirë i ke drejtua. A mendon se Allahu ta këshirë ti sa e ki ngrit banesën lartë dhe thotë, ma shë Allah që shtu duhet ta. Gurëzi me ngrita. E beden, Allahu do diçka tjetër. Allahu diçka tjetër. Pejgamberi sa më ka pas shtëpinë shumë të vogël. Po edhe ka dridh njerëzimin këtë bota, fol për Muhamedit alayhi salatu vesselam, "Wa rafa'na laka dhikrak", dhe ta kenë ngritë emrin. A ka pas në shtëpi të madhaj? S'ka pas shtëpi të madhe. A ka pas në civilizim? Jo, me gomar ka ecë sallallahu alayhi wasallam. Me gomar ka ecë. Dhe kur ka ardhur Persiani si delegat prej Persisë, dhe ka të dash me taku Omerin, radhiallahu anhu e erda, he ka pa në një hasira. A di shka në hasira? Hasra, i thënë në hasra? Dhe ka pa të fletë, edhe ka hije me kalli, ka thënë, ku është qaj, shka po në luftën neve, he në bani dërmak, në shkatroj kejtëve. Ku e kini u dhecin? Ka thënë se digna. Dhe kur kanë shku e kanë gjetë në rrugë, në një pëmë duke fletë. Ka thënë, kitë qatë problem në ka po që kia? Shikone, se perceptimi i njerëzve ignorant qish është, ku të shkojë në i palatë madhë, edhe në i frontë madhë, edhe palatë i mukoni frikshëm, edhe me thonë, e ki vala po, ki i ban këto. Mirë, për kërë e kam pa e gjurëmët e hasrës në trupin e ti, ka thonë, kitë që to i ban që kia? E kanë gjupë i gjumit. Allahu nuk shikon në civilizimin e njerëzve. Allahu nuk shikon në përparimin e njerëzve. Allahu nuk shikon në fabrikën e iPhone-it, as në fabrikën e Samsung-it, as në fabrikën e aeroplanëve, as në fabrikat e kinezëve dhe japanëve. Nuk shikon aty. Ku shikon? Tha sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum." Allahu nuk shikon në pamjet e juve. Këtë kjo, hiç këto. Pamjet. Aja ka bërë qytetin këtë me drita. Ama këtu nuk shikon Allahu xhalla xhalaluhu. Vala ila edsadikum, asë në trupat e juve, të fort, mobilizim, ku të di prej përparimit të madhë, qka e kanë, valakin, këtu ndryshën puna. Allahu shikon dikën tjetër, mirë po. Inna Allah jëndhuru ila kulubikum vë a'malikum. Allahu shikon në zemrat e juve.